Ketin të ndaj vëqicit janë të shkrojtura këto. A nuk firmosi para fjalimi të edhi në, në OKB Sergej Lavrov e Ministre Jashtëm marveshin për bashkëpunimin politikën e jashtëm vidis Mosk dhe Beogradit, a shqiproj një fjal të vetme, me edhirama kundër kësaj marveshje? A foli një fjal të vetme, me marveshje cila është komentua gjërësish në Europë? Marveshje cilë sërbis po i kërkojnë së Edhe në Washington. A mundët këj avokati i vëqicit të na thot pak Në interes kujt është kjo marrëveshje? Në një kohë kur i kërkohen sanksione, ai firmos marrëveshjen për bashkëpunimin në politikën e fushë jashtme me Vučićin. Çfarë duhet bëjmë më shumë këndaj shqiptarëve që ne ta tolerojmë këtë? A ka në një hap tjetër që duhet nërmarë këpër të faktuar sklavrinë e ti, vassalitetin e ti ndaj Vucicit, këtë gjitha pojmerë. Këpër në një hap tjetër të faktuar sklavrinë e ti, këpër në një hap tjetër që duhet nërmarë këpër të faktuar sklavrinë e ti, e justifikon me qëndrimin që manë qeveria e Kosovës ndaj genocidit dhe krimve ku në njerëzimit të Beogradit. A mund ta bëj një, jo shqiptar, po së mund ta bëj kur një dhej civilizuar këte gjë. Ka ligje nërkështë.